Dani, un po' di tempo mentre devo uscire, ti do un più su per Io. ato. Io? Prendoi. Ok. Atere, ndosha një nga momentet vëshira ka qenë divorci. Dhe e dyta, sepse, më po t'jap dhe një fjallim, të e për sepse, divorci sepse ishte, vinte pas një raporti shumë të gjatë, që unë e kisha nisur në një moshë shumë të re, isha fare fëmijë, gati 17 vjeç, dhe ndahesha pas 10 vjetësh, dhe gjithë jeta ime ishte ndërtuar në një formë të tillë. Unë praktikisht edhe adoleshencën, edhe pjekurinë time, sepse 27 vjeç Patjetër. je sigurisht në një e kisha kaluar në një raport dhe Duke sikur je e humbur je le të themi shumë në po, je humbet pikat e referencës po. praktikisht. Dhe ky ka qenë një moment i vështirë, moment kur duhet ta filloja nga zero dhe praktikisht më duke vetja prap 16 vjeç, sepse shumë gjëra duhet t'i kuptoja, shumë gjëra që nuk i kisha kuptuar ose me të cilat nuk isha përballur kur isha qenë atë moshë, pikërisht sepse isha në një raport serioz e lidhur, martuar më pas shumë shpejt edhe. Ky ka qenë një moment shumë i vështirë dhe një moment tjetër i vështirë është kur u përballa me një situatë shumë të vështirë shëndetësore. Shumë kritike.